Po ju, ku bëni pjesë? Shenjat e zodiakut që mund të kenë një martesë të vështirë. Dashi. Dashi ka një natyrë të vështirë dhe zemërohet me provokimin më të vogël. Është shumë e vështirë për të mbajtur dashin të qetë në situata të vështira veçanërisht gjatë grindjeve martesore, pasi qetësohen përfundimisht, përpiqen të kërkojnë falje, por për partnerin bëhet gjithmonë edhe më e vështirë ta duroj. Të lindurve në këtë shenjë nuk u pëlqen ideja për të qenë vetëm me një person gjatë gjithë jetës së tyre. Përveç se janë të zënë me oraret e ngjeshur, vështirë se ndajnë kohë për bashkëshortin dhe për këtë arsye distancohen nga njëri tjetri. Virgjëreshat. Virgjëreshat janë jashtëzakonisht të fokusuar në arritjen e përsosmërisë në të gjitha aspektet e jetës së tyre, duke përfshirë marrëdhëniet dhe martesën. Kjo shkakton probleme serioze në martesën e tyre sepse partneri i tyre ndihet i frustruar sepse ai duhet të jetë absolutisht i përsosur në çdo gjë. Ata nuk lejojnë askënd të afrohet me të vërtetë, madje as bashkëshortin e tyre, nga frika se mos i lëndojnë. Por, sa po i dorëzohen një personi, ato nuk mund të qëndrojnë më largë, edhe nëse kjo do të thotë shkelje privatësisë dhe hapësirës personale. Janë ata që duan të kenë fuqi në një lidhje. Britsjapët. Britsjapët janë punëtorë të mëdhenj që mendojnë vetëm për punën dhe karrierën e tyre, por është shumë zhgënjyese për partnerin e tyre që dëshiron të kalojë kohë cilësore me ta. Mund të jetë shumë e vështirë të merreni me britsjapët.